Revistën televizive të mbrëmjes ndër të tjera do të ndiqni Donald Trump, kandidati për presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ju bë atentat gjatë një takimi elektoral. Ai qellua me një plumb në vesh, nga të shtënat u vra një qytetar dhe u plagosën dy të tjerë. Autori u ekzekutua nga shërbimet sekrete amerikane. Disa qytetarë që ishin në aktivitetin ku ndodhi sulmi thanë se pan vrasësin me armë dhe njoftuan policinë, por askush nuk mori masa. Shërbimi sekret është vënë në shënjestër në kritikave të politikanëve dhe publikut, pasi agjentët akuzohen se dështuan mbrojtjen e jetës së ish presidentit. Autoritetet shqiptare i dhanë leje Fredi Beleri të betohet si eurodeputet i Greqisë në Parlamentin Evropian. Beleri nuk do të shoqërohet nga policia e burgjeve dhe pritet që fillimisht të udhtojë drejt Greqisë e më pas të betohet në Strasburg. Dosja e mjekëve të onkologjiku do të hetohet nga SPAK. Prokuroria e Tiranës ka shpallur mos kompetencë pas dyshimeve se mjekët janë përfshirë në korrupsion dhe dyshohet të kenë vepruar në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Pas pak minutash nis finali Europiani dhe gjithë bota do t'i ketë syt nga Berlini, aty ku do të përballet Spanja me Anglinë. Pak minuta më parë janë publikuar edhe formacionet zyrtare të të dy ekipeve finaliste të Europianit. Për këto dhe të tjera informacione, ju ftoj të na ndiqni në vijim. Përshëndetje të nderuar rishikues, ju njohim tani më gjerësisht me informacionet e përgatitura për revistën televizive të orës 20. Një 20 vjeçar tentoi të vrasë me armë zjarri ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Ngjarja ka ndodhur gjatë një aktiviteti elektoral. Nga të shtonat, Trump ka mbetur i plagosur, por raportohet se është në gjendje të mirë shëndetësore. Ish presidenti amerikan Donald Trump, i cili garon sërish për shtëpinë e bardhishte duke folur për imigrimin dhe po kritikonte mënyrën se si administrata Joe Biden po menaxhonte kufirin jugor të vendit, kur podiumi ku ai po fliste në Butler të Pensilvanisë u kthye në një skenë të dhunshme dhe kaotike, pasi në orën 6:08 me orën lokale u dëgjuan një sër të shtënash. Ish presidenti kapi veshin e djathtë ndërsa dëgjoheshin të bërtitura ulën i poshtë. Trump u ul pas foltorës, ndërsa agjentët e shërbimit sekret mësyn drejt tij. 4 sekonda më pas u dëgjuan të tjera të shtona dhe 17 sekonda pas të shtonave të para u dëgjua një tjetër e shton dhe ulërima e një gruaje. 22 sekonda pas fillimit të shtënave në skenë, mësyn forcat të sigurisë të armatosura rënd. Agjentët e shërbimit sekret ndajnë udhëzimet para se të ngrenë Trump. Rreth 1 minutë pas fillimit të shtënave, Trump thotë: "Më lini të marr këpucët", ndërsa agjentët e kanë rrethuar plotësisht. Pas 13 sekondash, Trump ngrihet me grush lart drejtuar turmës, e cila përgjigjet me brohorima. Në buzë i lexojnë fjalët: "Luftë, luftë". E ndërsa agjentët përpiqen ta fusin në një automjet, ai sërish kthehet nga turma me grushtin lart. Pasi makina largohet, forcat e sigurisë të armatosura rënd lëvizin drejt skenës. Ndihma e parë ish presidentit u dha kur hyri në makinë. Pas trajtimit në një spital lokal, ai u kthye në shtëpinë e tij në New Jersey. I biri Donald Trump Jr. u shpreh për CBS News se i ati ishte në gjendje të mirë shëndetësore. Nga të shtonat ndërkohë ka mbetur i vdekur një nga qytetarët që merrnin pjesë në miting dhe u plagosën dy të tjerë. Agresori Thomas Matthew Crooks nga Pensilvania u qulluar për vdekje në vendngjarje nga një snajperist i shërbimit sekret. Me vete nuk ishte mjete identifikimi, por për të zbuluar kush ishte, hetuesit e FBI-s kryen analizat e ADN-s. Në një postim në rrjetet sociale pas ngjarjes, veti ish presidenti u shpreh se ishte plagosur kur një plumb i përshkroi pjesën e sipërme të veshit të djathtë. Ndërsa në një postim të dytë ai falenderoi mbështetësit për lutjet. Ishte Zoti ai që parandaloi të pamendueshmen. Nuk do të kemi frikë, por do të qëndrojmë të palëkundur në besimin tonë dhe sfidues para dasha keqësisë, u shpreh Trump, ndërsa shpreh nderim për qytetarin që humbi jetën dhe i uroi shërim të shpejtë dy të tjerëve. E dua me të vërtet vendin tonë dhe ju të gjithë dhe mezi prest i flas kombit tonë të madh nga Wisconsin, theksoi ai duke i referuar kështu Konventës Kombëtare të Republikanëve që do të mbahet në atë shtet dhe ku do të japë edhe emrin e kandidatit për zëvendës president.
Pikërisht lidhur me këtë ngjarje, shërbimi sekret amerikan është vënë në shënjestrën e kritikave të politikanëve dhe publikut, pasi agjentët e tij akuzohen të kenë dështuar në detyrën e mbrojtjes së jetës së ish-presidentit. Ndërkohë, disa qytetarë që ishin në aktivitetin elektoral thanë se kishin parë 20-vjeçarin armatosur dhe kishin njoftuar policinë. Në krye të hetimit për atentatin që u bë ish-presidentit Donald Trump, do të jetë Byroja Federale e Hetimit, por ndërkohë gishti për fajin e dështimit të masave të sigurisë i është drejtuar shërbimit sekret. Detyra e agjentëve të këtij shërbimi është mbrojtja e presidentëve të SBA-s, të mëparshmëve dhe atyre që janë aktualisht në detyrë, dhe mbrojtja e së shtunës ata dështuan në mënyrën më spektakulare të mundshme. Në një konferencë për shtyp, Kevin Rojek, agjent special në krye të zyrës së Pittsburghut të FBI-s, u shpreh se ishte befasues fakti se si agresori arriti të hapte zjarr ndaj podiumit të tubimit para se shërbimi sekret avriste. Por kur u pyet nëse kishin dështuar masat e sigurisë, Rojek tha se nuk mund të jepte një vlerësim, ndërkohë që hetimi po vijonte. Shenja parë që diçka e rrezikshme po ndodhte ishte kur ata që po merrnin pjesë në tubim vunë agresorin që po zvarrite mbi çatinë e një ndërtese, pranë vendit ku po mbaje aktiviteti Trump. Një prej tyre u shpreh për korporatën britanike të transmetimeve se ishte përpjekur të tërhiqte vëmendjen e forcave të zbatimit të ligjit, kur kishte parë agresorin pak para se të ndërmerrte aktin. Mund ta shihnim qartësisht, i thirrën policisë. Hej, është një burrë me pushkë mbi çati, dhe policët na panë sikur nuk po kuptonin ç'po ndodhte. Ju tham sërish, hej, është atje mbi çati, po zvaritet. Ndërkohë po mendoja se pse Trump po fliste ende, pse nuk e nxirrnin nga podiumi. Ua tregoj me gisht për 2-3 minuta. Shërbimi sekret po na shihte nga një hangar. Tregoj me gisht drejt çatisë ndërtesës dhe më pas nisin të shtënat. Komiteti mbikëqyrës, bordi kryesor hetues i dhomës amerikane të përfaqësuesve, ndërkohë ka thirrur drejtorin e shërbimit sekret amerikan, Kimberly Chittle, të paraqitet në një dëgjesë në datën 22 korrik. Agresori që qëlloi ndaj ish-presidentit Donald Trump quhet Thomas Matthew Crooks, një 20-vjeçar nga Pennsylvania, ndërsa ende nuk është i qartë motivi që e shtyu atë të ndërmerrte sulmin. Në rrjetet sociale po qarkullon një video ku Crooks shpreh urrëtitjen për republikanët dhe Donald Trump. Thomas Matthew Crooks është 20-vjeçari që besohet se ndërmori atentatin ndaj ish-presidentit amerikan Donald Trump. Në një video që mendohet se agresori pati publikuar para sulmit, Crooks, një banor i Bethel Park, një qytet rreth 56 kilometra larg Butler, ku po mbahet mitingu i Trump, shprehu urrëtitjen e tij për republikanët dhe ish-presidentin. Emri im është Thomas Matthew Crooks, i urrej republikanët dhe urrej Trump, thot Crooks në video. Sipas mediave amerikane, 20-vjeçari ishte regjistruar si votues republikan dhe kishte një status aktiv votimi, megjithëse të dhënat e financimit të fushatave tregojnë se në janar të 2021-shit kishte dhuruar $15 për një grup liberal votuesish përmes platformës demokrate të dhurimit Act Blue. Crooks u eliminua pasi qëlloi nga çatia e një ndërtese jashtë ambientit ku po mbahej mitingu. Zyrtarët e zbatimit të ligjit gjetën një pushkë gjysmë automatike të tipit AR-15 pranë trupit të tij. Ndërtesa nga ai hapi zjarr, e cila ndodhej rreth 200 metra larg ambientit të hapur ku po mbahej mitingu, mendohet se nuk ishte siguruar para aktivitetit. I pyetur për një gjë të tillë, kolonel lejtnant George Bivens i policisë së shtetit të Pennsylvanisë u shpreh se me sa kuptonte, ndërtesa kishte qenë jashtë perimetrit të sigurisë. Sipas tij, shërbimi sekret kishte të pamundur të siguronte të gjithë zonën rreth mjedisit ku po mbahej mitingu. Është jashtëzakonisht e vështirë të kesh një mjedis të hapur për publikun dhe të asigurosh ndaj çdo kërcënimi të mundshëm, theksoi Bivens. Profesorësit më të lartë të shtetit dhe politikës shqiptare kanë dënuar atentatin ndaj ish-presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Presidenti Bajram Bega i ka shprehur keqardhje për tentativën e vrasjes së ish-presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Trump. Bega i tha se dënon këtë sulm dhe çdo formë të dhunës politike që sipas tij nuk ka vend në demokraci. Kryetaria e Kuvendit Lindita Nikola e quan të papranueshme tentativën për vrasjen e Trump. Dhuna dhe demokracia janë të papajtueshme në shoqëritë tona dhe qytetërimin e sotëm, thekson kryeparlamentarja Nikola. Kryeministri Edi Rama në reagimin e tij e ka konsideruar këtë ngjarje tragjedi për botën demokratike. Ne të gjithë shpresojmë se kjo ngjarje të mërshme do të bashkojë Amerikën dhe të gjithë njerëzit e botës demokratike kundër të gjitha formave të dhunës, thekson kryeministri Edi Rama në reagimin e tij. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha tha se dënon me ashpërsi këtë akt kriminal ndaj Trump, si një akt me të cilën kërkohet që me vrasje politike të përcaktojnë dhe të mposhtin vullnetin e lirë të qytetarëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe presidenti i Partisë Lirisë Ilir Meta në reagimin e tij tha se dënon me ashpërsi sulmin me armë ndaj Trump, që fatkeqësisht shkaktoi viktima të pafajshme.
Ndrojtëm një temën e informacioneve tona, Fredi Beleri do t'jetë fizikisht në Parlamentin Europian që do t'njës punimet më 16 korik. Drejtoria Burgjeve ka miratuar ati lejen për të lënë qelin në afatin kohor 15 deri më 20 korik. Beleri, zgjedhur eurodeputet, është dënuar për blerje votash në Shqipëri dhe pëvuan dënimin me 2 vite burgim të dhënë nga gjykata e posaçme. Detajet të kërkesës, por edhe asaj se si do të kryet lëvizja e ti drejtë Strasburgut, le të ndjekim në kronikën e përgatitur nga gazetari Kreshnik Mersinllari. Të anën orën 10, Fredi Beleri, dënuar për blerje të votave, do të lërë qelin për të nisur në Strasburg, ku do të marrë pjesë në seancën e parë plenare të Parlamentit Europian, i zgjedhur eurodeputet nga shteti grek. Drejtoria e Burgjeve i ka miratuar atij lejen për të lënë qelin dhe për të kthyer sërish më 20 korrik, kur do të mbyll punimet Parlamenti Europian. Në detajet e lejes së miratuar, vihet të re fakti se Beleri nuk do të shoqërohet nga efektiv të policisë së Burgjeve gjatë këtij udhëtimi. Atij është bërë qartë se në rast të shkeljes së afatit të lejes, do të përballet me vepra të tjera penale në Shqipëri. Gjithashtu autoritetet shqiptare do të mbajnë kontakt me ato të Strasburgut në rast të mos respektimit të lejes. Beleri në kërkesën drejtuar institucioneve ju bën me dije se nisur nga sjellja e mirë, atij bazuar në ligjin për të drejtat dhe trajtimin e të dënuarve me burgim dhe të paraburgosurve, i takon leje shpërblyese 20 ditë në vit, të drejtë që nuk e ka ushtruar asnjëherë. Beleri shprehet në kërkesën e tij se i kanë mbetur edhe 3 muaj dhe 14 ditë nga masa e dënimit dhe se gjatë kohës së qëndrimit në burgun e Fierit ka zbatuar rregulloren e brendshme të institucionit dhe se ka marrë pjesë në programet rehabilituese. Fillimisht drejtoria e Burgjeve i kërkoi atij të përforcojë kërkesën me dokumenta shtesë, si prerja e biletave të udhëtimit, rezervimi i hotelit se ku do të qëndrojë, e të tjera detaje për të njohur me lokalizimin e tij gjatë ditëve të lejes. Lejimi i tij për të dalë nga qelia vjen pas shumë tentativash të bëra më herët nga kryebashkiaku i zgjedhur i Bashkisë Imarës, që pas dënimit me formë të prerë, ju hoqi edhe mandatin nga KQZ. Ai tentoi disa herë të merrte lejë për të kryer betimin, por në të treja shkallët e gjyqësorit kërkesa i rrëzua. Beleri ka dalë vetëm një herë nga qelia për rastin e ndarjes nga jeta e gjyshes së tij, ku në shoqërinë e forcave të shumta të sigurisë mori pjesë në ceremoninë mortore. Dosja e mjekëve të onkologjiku do të hetohet nga SPAK. Prokuroria e Tiranës ka shpallur moskompetencë pas dyshimeve se mjekët janë përfshirë në korrupsion dhe dyshohet të kenë vepruar në kuadër të grupit kriminal. Hetimet për abuzimin me pacientët e onkologjiku do t'i kryejë prokuroria e posaçme. Mësues se prokurori i Tiranës Bledar Valika i ka shpallur moskompetencë duke e transferuar dosjen në SPAK nga hetimet e thelluara sipas tij. Dyshohet se mjekët e përfshirë kanë kryer korrupsion dhe këtë ata e kanë bërë në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Të përfshirë janë 6 persona, mjekë administrator të QSUT, si dhe 2 kompani private që akuzohen për shpërdorim detyre. Ta shtetas, duke qenë të punësuar pranë spitalit onkologjik në QSUT, nuk jepnin shërbimin e duhur në spitalin shtetëror, por i orientonin pacientët në klinika private për të marrë shërbimin që kërkojnë nga ana e tyre. Paralelisht abuzimeve, mjekët do t'i nështrohen edhe hetimit pasuror. Në dosje evidentohet fakti se kontrolli i lartë i shtetit kishte bërë një audit në vitin 2022 rreth situatës në këtë spital, ku zbuloi një numër të madh shkeljesh, duke hartuar edhe një sër rekomandimesh, por që për rastin nuk ka pasur referim në prokurori. SPAK tashmë do të hetoj skemën përmes së cilës mjekët e spitalit të onkologjikut i shisnin ilaçet e spitalit tek subjektet private, gjithashtu ata dërgonin pacientët për kurim te spitalet private, ndërsa më herët kishin refuzuar t'u jepnin shërbim në shtet, duke nxjerr alibi të tilla si pritje dhe radhë të gjata, ku në realitet nuk rezultoni të tila. Kryetari Bashkisë Tiranës Erjon Velia replikoi në distancë me opozitën në një takim me të rinjtë e Partisë Socialiste në Jalë. Velia i tha se përballja politike duhet të vijë përmes ideve dhe alternativave dhe jo dhunës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia reagoi për protestën e opozitës para Bashkisë së Kryeqytetit në një takim me të rinj socialistë në Jalë. Sipas Veliait, përballja në politikë duhet të jetë me ide dhe jo përmes dhunës. Kur ne shikojmë këto historitë e djegjes gomave, djegjes flamurit, e kësaj dhunës, unë nuk them që të gjithë njerëzit që janë të partive të tjera janë të këqij. Jam i sigurt që janë njerëz shumë normal, disa prej tyre i njoh, i kam shoh, i kam pas në shkollë, i kam pas në universitet, disa i kam njohur gjatë gjithë, le të themi, karrierës time. Dhe janë njerëz më së normal, kur ti flet, janë më së normal. Po ndonjëherë veshja uniformës, pra ti thua atit të Tiranës, pse më të gjithë ata të partizanit janë të poshtër, dhe ai e di që komshiu vet është ndoshta vllai vet, ndoshta kushëri i vet. Po veshja uniformës automatikisht i vë ca njerëz në një pozitë ku duhet luajnë një rol, duhet mbajnë një rol. Kështu që gjithmonë ajo që i kujtoj vetes është që duhet me rujt njerëzillikun.
Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Mazniku theksoi rëndësinë e pjesëmarrjes së të rinve në politikë. Ky mohbeti politikës është që si njerëzit thonë si bezdi e madhe, një gjë shumë tutje, se janë ca njerëz dalin televizor me fjalime. Pra, në përgjithësi njerëzit dhe veçanërisht të rinjt kanë një opinion deri diku jo të mirë për politikën në përgjithësi. Për 3 ditë në kampin e Jalës u zhvillua një garë mes 6 ekipeve në të cilën të rinjt mësuan se si të formon një skuadër të debatojnë si kundër të flasin në publik. Ka nisur fluksi i pasagjerëve në portin e Vlorës mbi 1250 qytetarë. Qindra mjete mbërriten mëngjesin e së dielës në këtë pikë të kalimit kufitar. Me dy tragetet e linjës Brindisi Vlorë kanë bërritur mëngjesin e së dielës 1250 pasagjerë, 264 automjete të vogla dhe 20 automjete të mëdha. Pjesa më e madhe e tyre janë shtetas shqiptar të cilët jetojnë në shtetin fqinj Itali, dërsa pasojt nga numri italianëve të cilët vinë për pushime në Shqipëri. Jetojmë Zvicër, prej Kosovë jemi, nga Suare i ka po. Kemi arme pushime sot të vazhdojmë në Himarë. Sa të fëtëlloni? Një javë. Vini shpesh? Në Shqipëri çdo vit, po. I marrë është era tretë. Vim nga Bari. Ju jeni emigrant? Emigrant, po. Për pushime? Po, vim dhe për pushime për njerëzit tanë. Vini gjithmonë? Po, normal. Ku të bëri pushime? Po, Barët. Vlorë. Kjo i diel, si pas shërbimeve portuale, ka patur fluks në zbarkimin e pasagjerëve, dërsa pritet që edhe në ditët në vim, numri tyre të vinë në rritje. Fillimi i gushtit është ai që është gjithmonë plot dhe këtë vit pritet dhe mbas datës 16 kemi disa prenotime, jo disa prenotime, më shumë prenotime mbas datës 16 gusht. Pritet që sezoni të vazhdojë dhe muajin dhe fundin e gushtit vetëm në shtator. Nga porti Vlorës nisen drejt Brindisit çdo ditë në orët e pasdites dy tragete e në mëngjes mbërrin ato që nisen në mbrëmje nga Brindisi. Në port po punohet me 5 portele, ndërsa çmimi i biletës për një person është 35 euro ose 20-30% më lirë se një vit më parë, pohon Brataj. Sa i përket konfliktit në lindjen e mesme, të paktën 141 palestinezë kanë humbur jetën si pasojë sulmeve ajrore që Izraeli ka ndërmarrë ndaj Rripit Gazës. Në njërin prej sulmeve është eliminuar edhe një komandant i lartë ushtarak i grupit militant Hamas. Të paktën 141 palestinezë kanë humbur jetën dhe rreth 400 të tjerë janë plagosur si pasojë sulmeve ajrore që Izraeli ndërmori një ditë më parë ndaj Rripit të Gazës. Njën nga këto sulme goditi një zonë humanitare në Al-Mawa sipran Khan Yunis. Ushtria izraelite bëri me dije se gjatë njërit prej sulmeve ishte vrarë komandanti lartë ushtarak i Hamasit, Rafa Salama, një prej arkitektëve të sulmit të shtatëtorit të shkuar nga jugu të Izraelit, që shkaktoi luftën në Gaza. Sulmi në fjalë kishte shënjestruar edhe kreu në ushtrisë së Hamas, Muhammed Deif, por një zyrtar i lartë i grupit militant bëri me dije se Deif ishte gjallë. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë që drejtohet nga Hamas në Gaza u shpreh se të paktën 38584 persona janë vrarë dhe 88881 të tjerë janë plagosur në Rripin e Gazës, që kur Izraeli sulmoi enklavën në kundërpërgjigje të sulmit të shtatëtorit të shkuar. Kate Middleton shfaqet për herë të dytë në publik pas diagnostikimit me kancer, pricesha u duart rokit gjatë nga publiku në nisjet në ndeshjes finale të Wimbledonit mes Alcaraz dhe Djokovic që u fituan nga Spanjolli. Kate Middleton mori pjesë në finalen e meshkujve në Wimbledon si një nga mbështetëset e zjarta të klubit të tenisit dhe kroketit në të gjithë Anglinë që nga viti 2016 u tradicionalisht shpërndan çdo vit trofet për dy fituesit e turneut të tenisit. Princesha Kate u prit me ovacione, ndërsa të gjithë të pranishmit u ngritën në këmbë gjatë mbërritjes së saj në Royal Box. Me një fustan në ngjyrë vjollcë, ajo shihet teksa është e shoqëruar dhe nga vajza dhe motra e saj. Lajmi për pjesëmarrjen e saj në Wimbledon ishte konfirmuar pak ditë më parë edhe nga Kensington Palace. Pasi shëndeti i saj paraqitet mjaft mirë,
Kjo është dalja e saj dytë publike, që kur u njoftua se ishte diagnostikuar me tumor. Familja mbretërore lëshoi një deklaratë në rrjetet sociale, duke treguar gëzimin për rikthimin e Kate. Vet ajo shprehu entuziazmin në platformën X, ndërsa shkroi se është e mrekullueshme të kthehesh dhe se nuk ka asgjë si kampionati. Të anën e emisionin Express të gazetarit Norjan Lole në RTSH1HD do të jetë një ftuar i veçantë. Tedi Papavrami do të rrëfejë momente nga jeta e tij në Paris me Ismail Kadaren. Marrëdhënia e veçantë me të, por edhe ka treguar dhe komentuar ngjarje dhe personazhe të veçantë në jetën e tij. Si e ka njohur Kadaren apo si nisi të përkthej dhe më pas të bëj përkthyes si zyrtari i tij në gjuhën frënge? Këto, por dhe momente mjaftin intime me shkrimtarin e madh, ka treguar në studion e emisionit Express violinisti i famshëm shqiptar me famë botërore Tedi Papavrami. Një përzirje çuditshme, gjysëm i vrazh, shumë i thellë, edhe fëminor në njëtën kohë. Do më thënë, diçka një përzirje që është vështirë ta shpërë. Kishte diçka të vrazh, si të thyër në shikim një... Po nga ana tjetër kishte një naivitet edhe një gjë shumë prekse në detaje fare të vogla dhe të paktën në fjalën intime kështu në miqësi ishte shumë i thjeshtë për veprën e vet edhe nuk bënte mistifikacione. I ndodhur në Tiranë për një koncert me orkestrën simfonike të radio-televizionit shqiptar. Violinisti virtuos foli me shqetësim edhe për situatën që prodhuan zgjedhjet në Francë, vendi ku ka kaluar pjesën më të madhe të jetës së tij. Nuk e di, janë çoroditur njerëzit komplet, nuk kanë logjik, kanë një urrejtje të thellë për Macronin që sinqerisht nuk e kuptoj se kam 40 vjet në Francë dhe kam parë president shumë të këqij se Macroni që nuk i urrente njeriu, por që i pranonin pak a shumë. Kam përshtypjen se mediat sociale e bëjnë që sot çdo njeri që ka fuqinë, domethënë të ketë një kontestacion, një shprehje urrejtje kështu në mënyrë të paparë. Tedi Papavrami jeton sot dhe punon në Gjenevë të Zvicrës, jep mësim në shkollën e mirënjohur të këtij qyteti dhe luan në koncerte për violin në mbar botën. Vjen të qëndrojmë tek aktivitetet kulturore në natën e tretë të mik festival që përmbahet në Korçë, skena u pushtua nga sopranoja Inva Mula, si dhe miqtë e saj. I gjithë koncerti gala ishte me muzikë të zgjedhur franceze. Mik Festival mbrëm ka arritur kulmin me koncertin gala Inva Mula and Friends, koncerti cili ka qenë i gjithë me muzikë të njohur franceze, interpretuar nga diva e muzikës shqiptare dhe miqtë e saj, muzikë e cila është shoqëruar nga orkestra simfonike e forcave të armatosura në ndirigjimin e francezit të njohur Jean-Michel Ferrand. Pas mbrëmjes gala, sopranoja Inva Mula ka pranuar se muzika franceze ishte zgjedhur për një koncert si ky, edhe për të treguar lidhjen e hershme të Korçës me Francën. Është era parë që ne dëgjojmë vetëm kolosët e muzikës franceze dhe kjo është e veçantë këtij koncerti. Sigurisht që un kam sensibilitet të kësaj muzike dhe do doja që ta jepsha në Mik Festival. Kompozitorët francez kanë një, nëse e keni vënë re, kanë një lloj nostalgjie dhe gjithë shpërthimin e kanë një shpërthim të brendshëm. Nuk është shpërthim kulminant i një repertori themi italian ose gjerman, por është një shpërthim emocional i brendshëm. Kam 20 vite që dirigjoj orkestra të ndryshme në Shqipëri, por më duhet të them fjalët më të mira për orkestrën simfonike të forcave të armatosura, kështu është shprehur dirigjenti francez. Ka qenë një eksperiencë e paharrueshme. E kam dirigjuar disa herë këtë orkestër, i kam parë të gjitha netët e festivalit. Janë të jashtëzakonshme me artistë shumë të ndërkombëtar. Mik Festival do të mbyllet në Voskopoj ku do të mbahet një panair me punime dore dhe një koncert në tingujt e muzikës mesjetare në oborin e kishës së Shënkollit. Pas pak minutash, nis finalja e kampionatit evropian mes Anglisë dhe Spanjës. Me mira persona do të ndjekin ndeshjen në shtëpi, por ka edhe nga ata që do të ndjekin në sheshin Skënderbej në Tiranë, aty ku ndodhet gazetari i radio-televizionit publik shqiptar Isa Alili. Isa, përshëndetje, si është atmosfera, sa më përmbledhta si nëse mundesh dhe ka ndonjë surprizë në formacionet që janë publikuar vetëm pak minuta më parë? Ju përshëndes, ndodhe në sheshi Skënderbej, ashtu që kemi bërë pak gjithmonë, një shesh që falë bashkisë së Tiranës, është shlyer në një stadium për të gjithë dhe të emocionet jasë akëllu që vinë nga Gjermania, aty ku u zhvillua edicioni 17
futbolistike europiane të gjalla këtu për të përjetuar ata një atmosferë fantastike sepse e tillë është. Jemi në finale, janë luatur 50 takime, është i 51-ti. Spanja apo Anglia, kush do të mbretërojnë futbollin europian dhe kush do shkojnë çatin e Europës? Kjo është dilema më e madhe mes dy skuadrave të cilët kanë patur një rrugtim të ndryshëm. Një Spanjë e cila ka pitur duke vendosur një rekord jashtëzakonshëm 6 takime, 6 fitore për të ardhur këtu duke mundur dhe skuadrat më favorite për të pitur lart trofeun, ndërkohë që Anglia ka qenë në esbet, por falë potenciali që ka lojtarve dhe një trajneri që e njeh mjaft një skuadër ja doli që të mbërri në finalen në Olympia Stadium të Berlinit. Një kapacitet prej 71.000 vendosh do të jetë stadiumi që do tuhet finale ditën e 17 do drejtohet nga arbitri francez Lexie. Sa ta konformacioneve zyrtare të dy skuadrave, Anglia do të luajë me një mundur 3-4-3 për një vërtetës. Gareth Southgate do të japë përparësi qendrës mbrojtjes aty ku do të rrjeshtohen tre lojtarë, do që po do të jetë Pickford, pastaj Gray Stones dhe Walker do të jetë nga na prapavi me tre qendra, pra nga krahat Luke Shaw e Bukayo Saka, do që Declan Rice bashkë me Myron do të jetë në qendër. Sa i takon sulmit do të jetë Jude Bellingham, lojtari që pritet shumë janë ata që mendojnë që nëse Anglia fiton trofeun do të jetë ai topi i art i këtij sezoni, ndërkohë që Foden i tjetër lojtari që ka bërë një sezon fantastik me Manchester City do jetë pas krave sulmuesit kryesor Harry Kane, autori i 3 golëve në krahun tjetër, nuk ndryshon asgjë. Luis de la Fuente me Spanjën e tij ku do po do të jetë Unai Simon, ndërkohë që mbrojtja është me 4 rikthehet Dani Carvajal, një lojtar shumë i rëndësishëm, kampion i Europës dhe i Spanjës me Real Madridit, Lenormand dhe në qendër bashkë me Laporte, ndërkohë që krahun tjetër do jetë Kukurea, një personazh që bëj famshëm edhe për atë top të prekur me dop në çarkfinale kundër skuadrës së Spanjës që arrin atë që të një skuadër fantastike dhe në repatin e mesit fusha aty ku luan në Rodri, një nga më të mirë rolet i bashkë me Fabian Ruiz, ndërkohë që përpara do të jetë unda një lojtar që ka zëvendësuar Pedri, dëmtuar është Dani Olmo, lojtari i Leipzig, surpriza më e këshme këtij europiani, ka shënuar 3 gola dhe dhuruar 2 asiste edhe pse nuk e nisi titullar. Nga krahat do të jenë dy lojtarë që kjo spaj shumë frymëzohet nga ata janë adoleshent. Kujtojmë një lojtar si Jamal do të luaj sot, është vetëm 17 vjeç, një ditë i ka mbushur vetëm 10 vjeç dhe do të provojë që të lë gjurmë në këtë europian siç ka bërë në fakt me 3 asiste dhe një gol shënuar. Në krahun tjetër është Iñaki Udinese, ndërkohë që në majë në sulmit qëndron Alvaro Morata, kapiteni i skuadrës, lojtari që ka mbi supe pafund eksperiencë për ta zgjidhur këtë ndeshje dhe sigurisht për të dhënë triumfin nëse Spanja arrit fitojë do të shkojë në 4 numre e trofeve të fituar të europianëve si askush tjetër, ndërkohë që nëse e fiton Anglia do të jetë para. Mirë, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me kolegun tonë Isa Alili, drejtpërdrejti nga Sheshi Skënderbej, i cili na dha dhe detajet më të fundit, sidomos sa i përket formacionit të dy ekipeve që do të ndeshen sonte në orën 21. Këtu dhe do të përfundojmë me revistën tonë televizive, bashkë mirë pafshim.